41 vjeçari Elton Javori ishte duke u dhëtuar me këtë automjet tip Porsche kur u qëllua me automatik në lagjen e Bacskallinjve në Fier. Mësohet se autori i ka zënë prit pak metra nga shtëpia dhe pasi e qëlloi u largua me këtë makinë tip Benz. Viktima ka marrë plak të rënda dhe pasi eci për disa metra ka dalë prej saj, dhe pse u dërgua më njëherë në spitalin e qytetit, nuk mundi të mbijetoj. Mësohet se ai kishte ardhur pak ditë më parë nga Gjermania ku edhe jetonte, por në këtë periudhë dyshohet se kishte pasur një konflikt me shtetasin Agashi, i cili dyshohet se është autori i vrasjes. Fillimisht policia ngriti dyshime për hakmarrje mbi ngjarje të ndodhura në Fier, por pas hetimeve të para, ngjarja u mësua se ndodhi për konflikte banale. Vetë banorët shprehen të tronditur duke theksuar se Javori nuk ishte problematik. Djali i mirë, djali i edukuar, djali i sërsu, familja të mrekullueshme, po nga herë kjo zoteti. Pas ngjarjes ishte kreu i bluve që ka bërë të ditur se është identifikuar dhe autori. Janë marrë gjitha masa për kapjen e autorit, tashmë e kemi të identifikuar autorin, po punojmë për sqarimin e rrethanave dhe motive që kanë çuar në këtë krim të rëndë. Për gjetjen e agresorit, blut ngritën pika kontroli, ndërsa nga verifikimi kamerave të sigurisë rezultoi se ishte larguar drejt Vlorës. Pas kqyrjes së makinës ku u dhëtonte viktima, mësohet se në të ishte qëlluar me një plumb që rezultoi edhe fatal.